Shikues të nderuar të Channel One, përshëndetje. Do të jemi në hapësirën e aktualitetit dhe do të kemi të ftuar pikërisht drejtorin e përgjithshëm të kompanisë Alp Telekom, zotin Orhan Çoskun. Zoti Çoskun, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë pjesë e hapësirës aktualitetit dhe për të dhënë përgjigje të gjitha pyetjeve dhe shqetësimeve që qytetarët shqiptar kanë pikërisht ndaj kompanisë Alp Telekom. Faleminderit juve që na dhatë këtë mundësi. Zoti Çoskun, televizionin ka transmituar për 2 muaj e gjysë më resht problematika të qytetarës shqiptar, klient të kompanisë Alp Telekom, në fakt kam pasur duke filluar nga pranvera e vitit të shkuar deri në muajin tetor nëntor. Në fakt, kohë kur ne e ndaluam pikërisht investigimin ton në pritje të një përgjigje zyrtare nga ana e kompanisë Alp Telekom. Shqetësimi i parë për qytetarët që kanë shprehur pikërisht në mikrofonin e Channel One, ka qenë pikërisht se i takon marrjes informacionit të sakt, korrekt dhe të shpejt nga ana e punonjësve të kësaj kompanie. Në fakt, unë kam qenë shpesh herë dëshmitare, duke ndjekur nga afër pranë teren pikërisht zhvillimet pranë sporteleve të shërbimit dhe jo rallë herë kam parë pikërisht grindje midis klientëve dhe punonjësve. Dhe në fakt, këto të fundit nuk kanë dhënë asnjëherë shpjegimet e duhura pikërisht qytetarëve. Pyetja ime është, së pari do të dija, a jeni ju në dieni të këtij shqetësimi dhe së dyti, çfarë keni bërë ju gjatë takoje për ta përmirësuar këtë gjë? Alp Telekom që nga privatizimi dhe deri në ditët e sotme edhe në vazhdim, në qëllim kënaqen e një klientëve të tij ka investuar në total një shifër prej 50 milion euro. Së bashku me Eagle Mobile, shifra investimit arrin në rreth 150 milion euro. Shqetësimet e klientëve tan është një çështje të cilës ne i kushtojmë shumë rëndësi. Ne si kompani kemi maci tan profesional, me anë të cilëve maci im perceptimin e kënaqësisë së klientëve për shërbimet që ne ofrojmë. Nga ana klientëve ne marrim ankesa, por edhe nga ana tjetër marrim falënderime. Unë ju garantoj që Alp Telekom është kompania që ofron shërbimin e internetit në Shqipëri, jo sot, por edhe më parë. Sa i përket çështjes që ju prekni në pyetjen tuaj, më lejoni t'ju bëj me dije se personalisht e kam ndjekur nga afër situatën, me qëllim ofrimin e shërbimit të internetit me lehtësi dhe pas një limit për një periudhë gjatë kohore. Nuk kemi aplikuar matjen e pjesës së tekaluar të limitit të paketave për abonentët tanë, edhe pse ata e kalonin limitin tonë. Atëherë përpara se të vijojmë, në fakt pyetja ime kishte të bënte me shërbimin, pra në përgjithësi të punonjësve të sporteleve të shërbimit për marrjen e informacionit. Më pas, pra më poshtë, do ndalemi pikërisht tek problematika e kontratave të internetit. Şimdi biz bütün çalışanlarımıza periyodik eğitimler veriyoruz. Ne u mundësojmë kualifikim edhe kurse të veçanta dhe periodike të gjithë punojësve tanë. Bashkë me ta improvizojmë dhe skenar duke u pozicionuar në rolin e abonentit për të gjitha pyetjet dhe shqetësimet e mundshme të abonentve dhe se cili duhet të jetë reagimi në çdo situatë. Për këtë ne kemi i kontaktuar edhe trajnues shumë të mirë nga jashtë Shqipërisë. Me qëllim rritjen e cilësisë së shërbimit ndaj klientit, jemi kompania e parë që kemi krijuar qendrën e shërbimit ndaj klientit. Qendra e shërbimit ndaj klientit është një shërbim që ofron 24 orë për të gjithë abonentët, të cilët mund të informohen për gjithçka. Gjithashtu ne u kemi krijuar dhe u krijojmë mundësinë që të paraqitem pranë sporteleve tona për çdo shërbim për të cilin ata kanë nevojë. Dhe do të doja të vija theksi në faktin se aplikojmë dy mënyra me anë të cilave masim kënaqësinë e klientëve tanë. Së pari është procesi ynë i brendshëm, ku në mënyrë të përsëritur, telefonojmë abonentët tanë dhe i pyesim rreth cilësisë së shërbimit ofruar nga ana jonë. Që nga krijimi i qendrës së shërbimit ndaj klientit, ka një përmirësim të dukshëm të shërbimit dhe informacionit të ofruar, por në të njëjtën kohë kemi kontraktuar kompani të specializuara nga jashtë Shqipërisë, të cilat duke anketuar një numër të caktuar abonentësh, masin kënaqësinë e tyre dhe na ofrojnë në një raport mujor me të gjitha detajet. Dua të theksoj se në mënyrë të veçantë gjatë 3 mujorit të fundit ka një rritje të ndjeshme të kënaqësisë abonentëve tanë. Atëherë muajt e fundit i referoheni pikërisht muajt të fundit, 2 muajve të fundit, sepse normalisht ne kemi ndjekur në terren dhe jo më larg se para 2 muajsh. Situata ka qenë e njëjtë. Nuk po flas për muajin e fundit. Në 3 muajt e fundit ka një përmirësim të ndjeshëm, pasi kemi një grafik në përmirësim
e cila fillon që nga muaj i shtator. Më lejoni të vetheksin edhe në faktin, se sa i përket qërbimit të internetit, ne si kompanin nuk jemi në një pozicion monopol. Duke mos qenë në pozicionin e një kompanie monopol, çka do të thotë se ka dhe kompani të tjera të cilat ofrojnë shërbimin e internetit. Ne çdo muaj kemi matësit ton që masin pozicionin e Alp Telekom në raport me ta dhe mund me shumë siguri që them se diferencimi është më së i dukshëm. Ekziston edhe një veçori tjetër, e cila arrit akoma më shumë kënaqësinë e abonentëve tan. Që pas privatizimit dhe deri më sot, çdo vit, e kemi arritur shpesinë e paketave pa ndryshuar as pak çmimin. Në vitin 2007, paketa minimale e internetit ka qenë 256 kilobajt nga kjo paketë. Në mënyrë automatike, të gjithë abonentëve u është dyfishuar shpesia në 512 kilobajt. Dhe nga 512 kilobajt, sërish duke u dyfishuar, është kaluar në 1 megabajt, 2 megabajt dhe 4 megabajt fundi. Pra, çdo vit kemi dyfishuar shpejtësinë e internetit dhe pavarësisht kësaj, nuk kemi ndryshuar në asnjë rast çmimin. Atëherë një tjetër shërsim që na ka mbritur pikërisht në redaksinë e lajmeve në televizionin Channel One ka të bëjë pikërisht me paketat, veçanërisht me paketat iFix. Qytetarët të ndryshëm pretendojnë se veçanërisht duke filluar nga muaji maj i vitit të shkuar deri në muajin tetor të vitit të shkuar gjithmonë nëntor, kanë pasur raste të njëpasnjëshme, sipas tyre abuzimesh me tarifat mujore që u është dashur të paguajnë. Kjo vlen për të dyja llojet e kontratave, pra për kontratat me limit ose për kontratat pa limit. Pra ka pasur raste të dyfishimit apo trefishimit të tarifave të tyre mujore që ndonjëherë kanë qenë dhe standarde. Në fakt, nga punonjësit ju është shpjeguar klientëve të Alp Telekomit, pra ju është dhënë një justifikim, le themi që janë para të prapa mbetura gjatë muajve të kaluar. Në fakt nuk më duket një justifikim i logjikshëm. Sipas komentit tuaj? Sërish më lejoni t'ju falenderoj për këtë pyetje, pasi është një temë e cila ka nevojë për një sqarim të plotë. Në mënyrë të veçantë, ne nuk kemi aplikuar asnjë tarifim të kalimit të limitit për muajt e mbarshëm. Abonentët tanë që kanë zgjedhur paketën iFix përbëjnë një kategori të abonentëve të cilët nuk kanë asnjë ankesë për shërbimin që ne ofrojmë dhe këtë e masim në mënyrë të rregullt. Më parë ka ekzistuar paketa 999 lekë në muaj dhe disa nga abonentët e kësaj pakete, megjithse kanë përdorur shumë internetin dhe kanë kaluar limitin në sasi shumë të mëdha. Ne nuk kemi aplikuar tarifim për tekalimin e limitit. Edhe për ta që kanë kaluar shumë më tepër se të tjerët limitin, ne i kemi vënë në dieni duke u thënë se keni tekaluar shumë limitin dhe mund ta kaloni në paketën iFix. Paketa iFix është paketa që ka kënaqur më shumë abonentët dhe nga matja e performancës dhe kënaqësisë së klientëve ndaj kësaj pakete, rezulton që të jetë një ndër paketat më të zgjedhura dhe që i ka kënaqur të gjithë abonentët. Dua të vë theksin veçanë ishte paketa iFix 3600 lek. Kjo paketë ofron shërbimin e internetit pas një limit. 1500 minuta brenda rrjetit Alp Telekom dhe të njëjtën kohë mund të përdorin 30 minuta për thirrjet ndërkombëtare, vetëm duke paguar 3600 lek në muaj. Kemi një numër të madh të abonentëve që kanë zgjedhur këtë paketë dhe sipas raporteve tona, abonentët që kanë zgjedhur këtë paketë janë tepër të kënaqur pasi në një paketë vetme përfitojnë të gjitha këto mundësi. Nuk ekziston asnjë një mbi faturim për ofertën e kësaj pakete. Në rast se pretendohet për të kundërtën, ne jemi të gatshëm të kthejmë legët në moment. Nisur nga fakti se ne i kushtojmë rëndësi klientëve, ne kemi raporte të matjes së performancës për secilën kategori të abonentëve tanë dhe për të ritheksuar me bindje të plotë se abonentët e kësaj pakete janë kategoria më e kënaqur. Okay, atëherë në fakt nga kontaktet që kam pasur pikërisht në terren, pranë kompanisë Alp Telekom me mjaft klientë tuaj, tashmë nuk janë më klientë tuaj, fatkesisht, se do qoftë, a keni ju shifra konkrete, sa klientë keni humbur pikërisht gjatë këture muajve kur mendohet që janë bërë pranë bitarifime? Nuk ekziston një mbifaturim për asnjë prej abonentëve tanë. Siç dhe e theksova më sipër, ne kemi ofruar paketën 999 lek në muaj me limit dhe një pjesë e këtyre abonentëve kanë tekaluar limitin. Një pjesë e këtyre abonentëve kanë lënë kompaninë tonë, por që sërish janë rikthyer për të marrë shërbimin e internetit nga ne. Arsyeja është e thjeshtë. Ne ofrojmë shërbimin e më të mirë të internetit në Shqipëri. Normalde paketin üzerinde kullanıyorlardı. Atëherë pikërisht në lidhje me kontratat me limit.
Përse kompania juaj nuk ka vendosur, pra në këtë muaj që po flasim, kur janë vendosur pikërisht të tarifat larta, pse nuk ka vendosur një mënyrë matje, pra nga ana e çdo klienti pajtimtari, kompanisë tuaj, për të matur pikërisht minutat që ata shpenzojnë në mënyrë që mos ta kalojnë limitin që kanë përcaktuar në kontratë. Abonentët tanë mund të marrin sasinë e përdorur të internetit për paketat e limituara përmes faqes së zyrtare në internet. Në të njëjtën kohë abonentët që kanë zgjedhur paketën me limit, në momentin që i afrohet sasisë së limitit të paketës, ne u dërgojmë atyre një lajmërim në cilin i vëmë në dieni se po kalojnë limitin e paketës me të cilin është rënë dakord me Alt Telekom. Atëherë, përse qytetarëve dhe klientëve të kompanisë tuaj nuk u shkon në shtëpi një faturë e detajuar pikërisht për masën e produktit të konsumuar nga ana e tyre, për çdo shërbim që ofron Telekom, mos edhe mos për internetin flasim. Sa i përket shërbimit të internetit, në asnjë vend të botës nuk ka një faturë të detajuar ku shënon të gjitha të dhënat e përdorimit të internetit. Por në aplikimet e të gjitha vendeve të botës, në faturë shënohet se sa kanë përdorur. Sa i përket faturës së detajuar të gjitha abonentët që dëshirojnë të marrin këtë shërbim, ne kemi vendosur në faqen tonë të internetit një opsion ku çdo abonent ka mundësinë që të informohet mbi faturën e detajuar dhe nëse dëshiron mund ta printojë atë. Ky shërbim është sistemi më modern dhe duke marrë kodin e aksesit, abonentët mund të futen në shërbimin e faturës elektronike dhe të marrin çdo informacion. Gjithashtu, nëse një abonent dëshiron që këtë shërbim ta marrë në sportelet tona, ne ofrojmë këtë shërbim në të gjitha pikat. Në fakt po flasim për disa kategori personash, qytetarë shqiptar, jo vetëm për një. Ka edhe nga ata që janë të moshuar, që ndoshta e përdorin internetin për të folur ndoshta në programin Skype me të afërmit e tyre që ndodhen jashtë Shqipërisë. Ata nuk kanë informacion se thuash në lidhje me këto faturat online të printuara etj. Kjo kategori abonentëve në momentin që paraqiten pran pikave tona të shitjes për të shlyer detyrimet dhe nëse nuk kanë zgjedhur opsionin e faturës elektronike, në moment atyre u ofrohet fatura e detajuar e shtypur. Nëse abonenti që me lidhjen e marrëveshjes kërkon faturë të detajuar, ne u ofrojmë këtë shërbim. A ka të drejtë kompania Alt Telekom të ndërpres pajtimtarëve të saj edhe telefonin fiks në rast ata sigurisht mendojnë të aprishin kontratën e tyre të internetit që kanë lidhur me kompaninë Alt Telekom në momentin që ka përfunduar afati i kontratës? Nëse abonenti dëshiron të mbyllë kontratën për shërbimin, mund ta mbyllë. Nëse abonenti do ta mbyllë vetëm internetin dhe të mbajë numrin fiks, mund të zgjedh këtë opsion. Nëse dëshiron të heqë dorë nga të dy shërbimet, mund të zgjedh edhe këtë mundësi. Në fakt, ne kemi pasur një rast konkret të një zonje e cila ka pasur pikërisht kështu historinë. Pra ka pasur dy numra telefoni dhe njëri nga ata ku të cilën e përdor të internetin pikërisht duke marrë nga ju, shërbimin nga ju. Në momentin që ka përfunduar kontrata e saj dhe e ka prishur të kontratë pas përfundimit të afatit të përcaktuar pikërisht në këtë kontratë, i është ndërprerë dhe sinjali i telefonit fiks, por mos t'i hapur më asnjëherë. Nuk na rezulton një rast i tillë, pavarësisht se ne kemi një kujdes për secilin prej abonentëve. Unë e përjashtoj mundësinë që të ketë një rast të tillë, por edhe nëse pretendohet diçka e tillë, ne jemi të gatshëm që ta ndreqim si rast. Por më lejoni të theksoj se që nga viti 2007 janë bërë investime të rëndësishme dhe serioze. Është rritur kapaciteti i internetit, është rritur në mënyrë të ndjeshme kapaciteti i telefonisë fikse. Për t'i ofruar një shërbim shumë cilësor, të gjithë abonentëve tan janë angazhuar një ekipi madh punojësish. Duhet marrë parasysh fakti se gjithë ky sistem i cili është rritur në mënyrë të vazhdueshme përmes investimeve është kryer nga njerëz. Duke qenë se janë bërë nga dora e njerëzit, nuk përjashtoj mundësinë që në raste sporadike të ekzistojnë problematika të caktuara, të cilat mund të jenë gabime njerëzore apo teknike. Për të ndrequr të gjitha këto probleme, ne punojmë ditë e natë në mënyrë që ata të mos përsëriten më. Nëse në një vend të caktuar ka një ndërprerje apo shkëputje të sinjalit, në çdo orë ne dërgojmë ekipin e teknikës për ta riparuar defektin. Ama biz bunları düzeltmek için gece gündüz çalışıyoruz. Dakor, më qenë se jemi të e vërteta dhe të qenit të sinqertë. Në fakt, jo për të matur nivelin tuaj të sinqeritetit, por kam një pyetje në lidhje me këtë pjesë. Në fakt, a janë bërë vërtet bifaturime dhe sa ka rimbursuar, pra ka dëmshpërblyer themi kompania Alt Telekom
qytetarët e cilët kanë pasur ankesa për mbi faturime të padrejta. Ne nuk kemi aplikuar në asnjë rrethan mbi faturim. Siç e theksova dhe më sipër, ne kemi vënë dieni abonentët tan për te kalimin e limitit dhe për kategoritë që duan të përdorin internetin pa limit. Ne kemi ofruar mundësinë që të kalojnë në paketat të veçanta. U kemi thënë se nëse pranojnë të kalojnë në këtë paketë, nuk do të mbahet asnjë sasi lekësh për mbi kalimin e limitit për të gjithë abonentët që kanë kaluar në paketën e internetit pa limit. Ne u kemi futur dhe rimbursuar çdo vlerë që rrjedh si pasojë e kalimit të limitit konform kontratës. E qartë. Atëherë pse kompania juaj ka humbur kaq klientë, të paktën nga informacionet që disponojmë ne? Abonentët janë larguar nga ne, janë abonentë që kanë patur paketën me limit 999 dhe për sasinë të kaluar të limitit janë tarifuar. Sipas kontratës, këta abonent, sipas kontratës duhet paguanin më shumë. Megjithatë, ne i kemi vënë dini dhe u kemi ofruar opsionin për të kaluar në një paketë më të madhe. Ata që nuk kanë pranuar që të marrin një paketë tjetër janë larguar, por e theksoj se numri më i madh i tyre ka zgjedhur një paketë më të madhe. Ata që kanë kaluar në paketat të tjera janë shumë të knaqur për këtë shërbim shumë cilësor që ne ofrojmë. Megjithatë, një pjesë e mirë abonentëve që kanë kaluar tek konkurrentët tan janë rikthyer sërish dhe arsyeja e vetme është cilësia e shërbimit të internetit që ne ofrojmë. E them dhe si sfidë. Alt Telekom ka shërbimin me cilësinë më të mirë në Shqipëri. Ne kemi ndërtuar rrjetin më të mirë dhe tani përdorim teknologjinë më të zhvilluar. Dua të theksoj edhe një herë se për të gjithë abonentët që duan të flasin më shumë, të përdorin internetin pa limit, ne kemi hedhur në treg një paket shumë të lepërdisme, me çmim shumë të përshtatshëm, vetëm 3600 lekë në muaj. Por nëse ata pretendojnë të përdorin internetin pa limit për vetëm 999 lekë në muaj, ne aktualisht nuk e ofrojmë dot një shërbim të tillë, për shkak se kostoja e këtij shërbimi është më i madh se çmimi që paguan abonenti. Telefon konuşması yapan uluslararasını arayan. E kuptojmë. Okej. Okay. Ndalemi në një tjetër pyetje që ka të bëjë pikërisht me telefonin fikse. Në fakt është një taks prej 5200 lekësh të vjetra që çdo klient që disponon një numër fiks duhet ta paguajë. Pra pavarësisht faktit që e përdor telefonin, pra flet apo nuk flet. Pse është rritur kjo taks? Tarifa e pajtimit mujor është një tarifë e cila aplikohet nga të gjitha operatorët e telefonisë fikse në të gjitha anët e botës. Tarifa e pajtimit mujor është sikur linja të mos përdoret, është një tarifë e cila justifikon koston e linjës së telefonit dhe mirëmbajtjes së kësaj linje nga teknika e çdo kompanie të telefonisë fikse. Tarifa e pajtimit mujor është më e ulta që aplikohet në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Nuk është një konkluzion i ynit, por një pohim i Komisionit Evropian. Normalisht, kjo tarif në realitet duhet të ishte 1.000 lek. Bëhet fjalë për një tarif e cila logaritet bazuar në koston. Mund të bëjmë një krahasim me një shtëpi të marrë me qira. Në momentin kur ju merrni me qira një shtëpi, edhe sikur të mos e përdorni atë, jeni të detyruar ta paguani. Nëse e përdorni atëherë, duhet të paguani edhe energjinë, ujin dhe shërbime të tjera. Duke ju kthyer rastin ton, në momentin që ju keni një kontratë me shërbimin e telefonisë fikse, automatikisht ju keni marrë me qira linjën e telefonisë fikse. Okej, interesante krahasimi. Ndalemi te pyetja e fundit. E cila ka të bëjë në fakt me zyrën për marrëdhënien me publikun pikërisht brenda kompanisë tuaj. Pasi ne publikuam shqetësimet e para në fakt të qytetarëve në ekranin ton, kërkuam një përgjigje zyrtare nga pikërisht nga kjo zyrë në lidhje me temat, çështjet dhe pyetjet që ne jemi duke diskutuar së bashku në këto momente. Por përkundrazi nuk morëm asnjë përgjigje, por le të themi kemi marrë një mënyrë tjetër, një formë tjetër komunikimi, ndoshta pak sa me tonë kërcënuese, pikërisht nga drejtuesi i kësaj zyre. Në fakt doja të dija, kjo zyra është funksionale në kompaninë tuaj dhe nëse po, kujt i shërben ajo? Nëse nuk i shërben medias. Drejtoria e marrëdhënieve me publikun dhe median merr kërkesa për prononcimin nga shumë të interesuar. Alt Telekom dhe Eagle Mobile janë kompani më të mëdha në vend dhe ka një kërkesë shumë të madhe nga ana e medias për komunikim, intervista dhe informacione të thjeshta dhe për pasojë janë të detyruar të aplikojnë një listë pritjeje. Për rastin konkret nuk jam informuar me detaje. Sigurisht jeni informuar sepse në një takim, le të themi privat jashtë kamerës, kemi parasysh së bashku, ju kam sjell dy mailet,
një email që un kam kontaktuar zyrën me bardhënën me publikun dhe një email që më shkruajë përgjigja. Për këtë jeni koshient apo jo? Unë ju garantoj se ka një komunikim profesional. Kjo drejtori ka në qendër të punës tonë përfaqësimin dinjitos të kompanisë, por ju keni hyrë në pikat tona të shitjes dhe keni kërkuar informacion direkt në këto pika. Mirë po unë për herë kam qeni hapur për të takuar dhe duke u takuar mund ju informoj për kompaninë tonë. Ne kemi bërë një investim serios dhe cilësia e shërbimit ofruar është rritur, por jam i bindur që për këto investime është bërë një mundi madh dhe rreth tyre ka keq interpretime. Atëherë kjo bëhet shkak për mërzi. Atëherë nuk e di se si e perceptoni ju punën e një gazetari, por unë që jam gazetar dhe punoj për 7 vitesh në këtë profesion, në fakt fillimisht mbledh shqetësimet e qytetarëve në terren dhe më pas drejtohem zyrës përkatëse për të marrë një përgjigje të përbalancuar zërat, për të marrë pra përpara le të themi anët e së njëjtës medalje, të dy anët. Unë këto nuk e mora nga ana tjetër. Nga tani e tutje çdo gjë do të jetë më mirë. Atëherë ndoshta për ta mbyllur bisedën le të themi me etik dhe mirësjellje, sikurse e nisëm. Mendoni që dikush nga kompania juaj duhet na kërkoj falje për ato tone kërcënuese, le të themi, që janë adresuar personit tim, por edhe televizionit Channel One? Nuk mendoj se ka patur një kërcënim. Në fakt, duhet të funksiononte ndryshe. Në momentin që në një vend ekziston një problem, ku ne sa i përket problemeve që lidhen me klientet, interesohemi nga afër. Mendoj se në pyetjen tuaj të më sipërme nuk i kam dhënë përgjigje të gjitha çështjeve të ngritura. Ne i qëndrojmë bindje sonë se jemi të hapur për t'i dhënë përgjigje çdo pyetje dhe çështje, nëse do të isha pyetur unë apo të tjerë persona përgjigjes, do të kishte qenë më mirë. Investimi dhe bërë nga na jonë dhe cilësia e ofruar është evidente. Atëherë, në fakt, falje nga na juaj nuk e morëm, por ne ju falenderojmë për intervistën. Ishte vërtet një kënaqësi në fakt ju kishim në këtë hapësirë të aktualitetit. Pikërisht ju dhe shpresojmë që në ditët e ardhshme, në vitet apo muajt e ardhshëm, të përmirësohet gjithçka për çdo shërbim, për çdo vërejtje apo shqetësim që kanë qytetarët shqiptarë në lidhje me kompaninë tuaj. Faleminderit. Faleminderit juve që na dhatë këtë mundësi.